Presidenti i Ukrainës u dhëton drejt Washingtonit për një takim me homologun amerikan Joe Biden me kërkesën imediate për republikanët për t'i dhënë okay dërgimit të ndihmave dhe parave për ushtrinë e tij për të vijuar luftën ndaj Rusisë, mes frikës dhe paralajmërimeve se pa Amerikën në krah, armatimet e saj do të përfundojnë brenda javëve. Kjo vizit në Amerikë do të jetë tërësisht në funksion të diplomacisë. Ukraina plus paketës për sigurinë e kufirit plus paketës për Izraelin ka mbetur në Kongres. Për sa para flasim, që janë me miliarda e dim, por producenti e në luarasin asil në ditar paketën e miliarda dolarve për cilën Ukraina ka e shumë nevoj për të vijuar luftën dhe si do të ndahen më pas këto para. Eno, së pari kjo nuk është paketa e pare ndihmave që shkon nga Amerika për Ukrainën dhe le të kujtojmë pak se sa janë dërguar në total deri më tani. Dhe flasim vetëm për këtë vit. Po, atëherë janë rreth 5 paketa të dërguar deri më tani nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës brenda këtij viti. Por ajo që tërheq më shumë vëmendjen është që vlera totale e ndihmave të dërguara nga Shtetet e Bashkuara janë 75.4 miliard dollar, ku pjesa më e madhe janë sigurisht ndihma ushtarake, janë 46.3 miliard dollar të dërguara vetëm nga SBA-ja për Ukrainën. Të cilat shkojnë si pajisje ushtarake dhe jo ndihmë në para për të bler më pas. Pajisje, ekuipazhime, trajnime për forcat speciale dhe grande të tjera duke ndërmjetësuar me vendet të tjera për të marrë armë Ukraina. Dhe 46.3 miliard dolar, i shohim pak se si përkthehen edhe në këto që ti përmende, por më konkretisht, çfarë përmban kjo paketë? Po, paketat atëre që janë dërguar ndër gjatë gjithë kohës të luftës në Ukrainë. Ja, janë shumë, dhe janë shumë shumë se kaq. Janë shumë shumë se kaq, ne i kemi hequr një pjesë të madhe të tyre pasi ishin shumë më shumë, por këto janë disa nga armët kryesore. Edhe më të rëndësishmet që Ukraina si duan. Atëre kanë armatosur këmsorin, janë 10.000 Javelin, janë raketat antitanke që Ukraina ka përdorur fillimisht në luftën ndaj tankeve ruse, a kemi përmendur edhe më herët, kanë bërë një punë shumë të mirë, kanë goditur shumë fort tanket ruse duke shkaktuar shumë humbje. 2000 Stinger është afërsisht e njëjta armë me Javelin, është pak më i vjetër, por përdoret edhe ndaj sistemeve ajrore, ndaj helikopterëve dhe avionëve. Pastaj ka dhe raketat tjera, janë 8.000 raketa TOW dhe 35.000 granata hedhës, këtu tu përfshijem jo vetëm granata hedhës, por gjithashtu edhe armë të vogla dhe municione. Janë dërguar dhe artileri pa fund, është përmendur gjithmonë në kalibrin 155 mm i Howitzer, është kalibri kryesor i NATO-s përsa i përket armëve të artilerisë. Janë dërguar shumë, por Ukraina vuan për këto lloje armatimesh, pasi edhe mungesat e mëdha që ushtria amerikane, por dhe vendet perëndimore, sidomos Gjermania kemi parasysh këtu, kam pasur për sa i përket këtij lloji armatimi, e kam vënë pak në vështirësi Ukrainën, ndërkohë që thuhet që Amerika ka ndërmjetësuar me Korenë e Jugut. Korea e Jugut është një vend që e ka të ndaluar eksportimin e municioneve dhe armëve luftarake në vendet ku janë në konflikt, po ka ndërmjetësuar për dërgimin e 300.000 predhave që nga janari, 300.000 predhave të këtij kalibri, por nuk është ende e qartë nëse këto predha janë dërguar direkt në Ukrainë apo janë dërguar në Amerikë nga Korea e Jugut për të zvendësuar armatimet që Amerika ka dërguar në. Ne kemi folur vazhdimisht më pas për mortaja, sistemet HIMARS që janë nga armët më të rëndësishme që Ukraina është duke përdorur. Gjithashtu janë tanke dhe mitët e blinduara. Abrams mbaj mendun që i kemi Abrams të dërguar që në para pak muajsh nga SBA-ja, 186 Bradley është një mjet i blinduar shumë i avancuar i Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është transportuesi blinduar. Po. Saktësisht janë dërguar përmes Republikës Çeke 45 tanke T-72B, të cilat janë paguar nga Shtetet e Bashkuara, por që janë provuar nga atje. Po. Çekia i ka dërguar, janë dërguar 189 Striker, janë dhe këto mjetet blinduara dhe Humvee që është transportuesi i zakonshëm i Shtetet e Bashkuara. Po gjithashtu janë dhe mbrojtja ajrore, është një sistem Patriot i cili është arma më e rëndësishme aktualisht për mbrojtje që ka Ukraina, është një nga sistemet më të avancuara antiraketore. 12 sisteme NASAMS janë dhe Avenger që janë sisteme për goditjen e kundërshtarit, raketa pasaj të disa llojeve. Këto janë vetëm një pjesë e armëve që SBA ka dërguar. Që Ukraina i ka vënë në punë tashmë dhe po. Problemi është që municionet po përfundojnë. Po përfundojnë, dakord. Dhe çfarë kërkohet në fakt? E para, çfarë ka paketa e radhës që ka mbetur e bllokuar në Kongresin Amerikan? Kjo është ajo që i është premtuar Ukrainës. Kjo është paketa e 6 ditorit.
dhe ka një vlerë 175 milion dolar, është modest, mund të themi, në krahasim me vlerat që SBA dërgon përgjithsisht në Ukrainë, por është një paketë shumë e rëndësishme, ka raketa të dy llojeve, A1M9M dhe 7, janë raketa të aviacionit përgjithsisht, por përdoren edhe për mbrojtjen kundër aerore, municione të sistemeve HIMARS, siç thon, pasi është një armë shumë e rëndësishme për ushtrinë ukrainase, predat 155 mm, Javelin, fishek dhe pjesë tjera 4 milion fishek dhe pjesë këmbimi dhe mjete të tjera për të rivënë në punë. Sigurisht, pasi një pjesë e mjeteve, sidomos Bradley, janë dëmtuar shumë. Dhe për këtë Ukraina si duhet që të ketë pjesë këmbimi për t'i zvendësuar. Dakor, të gjitha këto janë ato për cilat Ukraina ka nevojë, pra që i ka kërkuar vazhdimisht? Jo, kjo është një pjesë shumë e vogël faktikisht, por e veçanta është se në 6 dhjetor, teksa Kongresi Senati blokoi këtë paketë ndihme. Në 6 dhjetor një delegacion Ukrainës ndodheshte në SBA në një vizitë zyrtare, ku ishte një konferencë për mbrojtjen, ku ishin disa kompani në fushën e mbrojtjes dhe ushtarake, dhe përfaqësues të qeverisë amerikane sigurisht, dhe për tek sajt, Ukraina kërkonte akoma më shumë armatime. Gjithmonë, kërkon tanke, përreda 155 mm. Pra jo vetëm municione për të vënë funksion ato që ka, por edhe të tjera. Armatime të reja. Avionet F-16 të cilët janë premtuar tashmë, por që nuk është do vinë nga SBA-ja direkte, por do shkojnë. Po si dërgoj SBA-ja, asne nuk i dërgoj. Po ka kërkuar tani gjithashtu dhe avionet F-18 Hornet. F-18 Hornet ka të veçantë që është avioni më i përdorur nga ushtria amerikane për sa i përket aeroplan mbajtësve. Që përdorur nga aeroplan mbajtësit, përveç F-35-s që është i gjeneratës 5, po ai është përjashtuar nga mundësia e dërgimit. Gjithashtu janë sistemet me rrezet gjatë veprimi raketat, që Ukraina ka disa, por municionet e tyre po përfundojnë. Dhe ajo që bie më shumë në sy është sistemi mbrojtjes aerore TAD. Është një nga sistemet më të avancuara. Aktualisht Amerika, Emiratet Arabe dhe Arabia Saudite e kanë këtë sistem. Është një sistem shumë i avancuar, është për mbrojtjen e fundit. Po po, është vitit 2018 dhe është i specializuar për rrëzimin e raketave balistike. Dakord. Këto janë kërkesat e Ukrainës. Amerika është zotuar se do t'ia jap, por mbeten të bllokuara në Kongres dhe në fakt një thirrje edhe një ditë më parë përmes mediave e patje dhe zonja e parë e Ukrainës përpara vizitës së Zelenskit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pa ju lufta është shumë pranë fundit dhe kjo me shumë gjasë me humbjen e Ukrainës, megjithatë riktheme edhe një herë thirrjen e zonjës Zelenska. Kemi vërtet nevojë për ndihmë. Me fjalë të thjeshta, ne nuk mund të lodhemi me këtë situatë sepse po e bëm, vdesim. Dhe nëse bota lodhet, ata thjesht na lën të vdesim. Na lëndon shumë kur shohim shenja se gatishmëria për të na ndihmuar mund të shuhet. Për ne është çështje jeta vdekja, ndaj na dëm shumë. Amerika të mos ja bëj Putinit këtë dhuratë për Krishtlindja, duke na bllokuar miliarda dollarët mbështetje financiare që na duhet për të vazhduar luftën tonë ndaj forcave ruse. Kjo është thirrja nga zonja e parë e Ukrainës, pa Amerikën nuk ja dalim dot, nëse bota lodhet, thjesht do të na lënë të vdesim. Dua të rikthej në vëmendje faktin që nuk ka qenë vetëm Amerika ajo që ka ndihmuar Ukrainën në thuajse 2 vite luftë, apo jo? Kanë qenë edhe vende të tjera, megjithatë Amerika ka kontributin më të madh apo jo? Sigurisht, të paktën në fushën ushtarake, SBA zën vendin e parë. Kanë një shumë për 46.3 miliard dollarësh, është një shumë astronomike, shumë e madhe. Por pastaj në vendet europiane renditet Gjermania, e cila jo më pak dhe Gjermania. Sapo dërgoi një paketë të re ndihme për Ukrainën, përfshinte disa granata hedhës, mjete të blinduara, kamion dhe armë të tjera. Pastaj renditën disa shtete të tjera, Norvegjia, Danimarka dhe me radhë. Por kjo është vetëm ndihmë ushtarake. Aktualisht, nëse e marrin në ndihmë financiare totale, institucionet e Bashkimit Evropian renditen në vendin e parë. Pra ato janë ato që së bashku janë ato që kryesojnë faktikisht. Por shumë pak mbi Amerikën. Shumë pak mbi Amerikën, por sigurisht SBA-ja kryeson me 46.3 miliard dollar për ndihmën ushtarake. Dhe ajo që zonja Zelenska tha, qëndron pasi SBA-ja është ajo që arrin të furnizoj më së shumti Ukrainën. Dhe pa të, shtetet vendet europiane do e kishin të pamundur të përballojnë ato lloj lufte që po zhvillohet në Ukrainë. Një e dhënë e vogël,
Ukraina llogaritet se harxhon deri në 90.000 preva, 155 mm në muaj. Në muaj. Është një shifër super e madhe. 4 milion fishek më pas janë çështje muajsh, kështu që duan më një herë. Kaç do i duheshin që ajo të vazhdoi dhe ofensivën e dimrit? Ofensivën e saj, po, e cila tani bëhet shumë e vështirë për shkak të kushteve të mëdha. Dakor, dhe të mendojmë që Amerika ka përpara edhe çështjen e kufirit të saj, për cilin do duhet investohet, miratohet paketa, ka edhe Izraelin tashmë. Kështu që do të shohim nëse vizita e Zelenskit në Shtetet e Bashkuara do të ndryshojë diçka apo jo. Eno, faleminderit.